Gazetari Raportov Antonio Çakshiri, pjesë e grupit të gazetarëve të rinj të Ballkanit me 26 pjesëmarrës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria, Serbia, Malizi, Kroacia e Slovenia, në një projekt të financuar nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Balkan Bridges, vizituan qendrën e refugjatëve dhe azilkërkuesve në Kutina të Kroacisë, ku strehohen rreth 80 emigrant nga Irani, Iraku, Afganistani dhe Siria. Qendra ndodhet rreth 60 km larg nga kryeqyteti Zagreb dhe strehon edhe fëmijë, disa me familje dhe disa jo. Fëmijët mund të shkojnë të arsimohen në shkollat në qytetin e Kutinës, por vetëm si të ftuar dhe jo si nxënës të cilët mund të regjistrohen për të marrë nota. Këta refugjat u deportuan nga Gjermania dhe Austria, disa duke lënë pas miqtë e tyre, disa duke ndërprerë ëndrat, por gjithmonë me shpresë për të ardhmen e tyre, duke e lënë pas të shkuarën për të mos ta kujtuar më. Këta refugjat u kthyen në Kroaci pasi ishte shteti i parë europian ku ata ishin regjistruar, kur kaluan përmes Ballkanit dhe shkuan në Gjermani e Austri. Hello, I'm Reza. I'm from Iran. Në qendër jemi me Rezan, një djalë 16 vjeçar nga Irani i cili si shumë të tjerë la pas miqtë e tij në Austri e ishte i detyruar të kthehej në Kroaci. Si një krishter, ai i trembe kthimit në Iran për shkak se mund të vritej për besimin e tij. Reza u kthye në Kroaci nga Austria rreth 3 muaj më parë dhe shkon në shkollë në Kutina ku mëson gjuhën angleze dhe kroate. Këtu në këtë qendër më bëhen rreth 3 muaj dhe shkoj çdo ditë në trajnime për varpim. Unë gjithashtu shkoj në shkollë, por për mua është e vështirë për shkak të gjuhës, por gjithsesi shkoj. 16 vjeçari ka fituar 2 trofe të vendit të parë dhe të dytë, teksa përfaqësonte Iranin në vrapim për të rinj, në garat e zhvilluara në Austri pa kohë më parë. Në Austri këtë trofe kanë fituar për vendin e parë në garat e vrapimit. Trofeun e dytë e kanë fituar sërish në Austri. Pjesën më të madhe të kohës, Reza e kalon në celularin e tij duke komunikuar në rrjetet sociale me miqt dhe trajnerin në Austri, por edhe me pjesën tjetër të familjes së tij. Ai jeton me vëllain e tij dhe kunatën në një dhomë rreth 20 metra katror, por duke mos e humbur kurrë shpresën se jeta e tij një ditë do të përmirësohet. Brenda qendrës së refugjatëve ka vende ku fëmijët mund të luajnë lojra sportive. Njemi me Roksarën, një vajzë 17 vjeçare nga Afganistani e cila së bashku me familjen e saj është deportuar 9 muaj më parë nga Austria në Kroaci. Familja e saj ka kërkuar azil në këtë shtet dhe pas pak kohësh do të transferohet për të jetuar në një apartament në Zagreb. Unë jam Roksar, jam 17 vjeçë dhe jam nga Afganistani. Me familjen kam qëndruar 6 muaj në Austri, pastaj na deportuan këtu në Kutina të Kroacisë. Kemi rreth 9 muaj që po qëndrojmë në këtë qendër. Mua më pëlqen të jetoj këtu dhe kemi përfunduar procesin e dokumenteve për azil në këtë vend. Do të gjejmë një banesë dhe do të jetojmë në Zagreb. E vetmja gjë që refugjatët kanë në këtë qendër është shpresa se një ditë ata do të ribashkohen me familjet e tyre.